الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتول أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. Të dashur vëllezër, hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoqë, pra Allahu Dhulgjela. Ndërsa salatet, selamet, përshëndetjet tonë të përzemërta, i dërgojmë edukatorit tonë, Suprem Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi ve sellem, përshëndesim familjen e ti të sinqertë, shokët e ti besnikë, paqja dhe mëshira Allahut qofë mbi të gjitha ta të cilët pasojnë në rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njashtu ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorve të xhennetit. Përshëndetja jonë është paqë, selam, pra esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lezër të dashur, ne jemi në prak të natës Isras edhe Mi'rajit. Israja dhe Mi'raji janë dy mrekulli të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Mrekulli pas Kur'anit është Israja dhe Mi'raji. Dhe kjo është një dhurat madhështore nga Allahu Dhulgjelal, të cilën i ka dhuruar të vetmit pejgamber, pra Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Isra'ja dhe Mi'raji nuk i është dhënë tjetër pejgamberi, nga 124.000 pejgamber, asë njënit prej tyre nuk i është dhënë kjo dhurat madhështore. Kjo i është dhënë vetëm ati të cilin Allahu Dhulgjelal e ka zgjedhur dhe e ka bë vullën e pejgamberve. Andaj, Isra'ja dhe Mi'raji kanë ndodhur 1.5 vjet para shpërnguljes. Dhe kjo ka qenë si provim, apo si sprov për besimtarët, pasi që Allahu Dhulgjelal do të urdhëron që ata të shpërngulen nga Mekja që të lonë vendlindjen e dashur, të lonë pasurinë, të lonë të gjitha. Pra kjo ka qenë një para pregaditje që ata të cilët do të besojnë këtë mrekulli, që sikur të mos jetë mbështetja në atë që Allahu atë që don e bën, të besosh një gjë të tillë do të ishte pak larg mendes, sikur të mos e mbështesim këtë në fuqinë dhe dëshirën e Allahut Dhulxhelal. Pra, Isra'ja dhe Mi'raji kanë ndodhur në vitin e dëshpërimit. Nga kjo na jep me kuptuar, vëllezër të dashur, se Allahu Dhulxhelal njeriut i cili është në vështirësi, është në ngushticë, është në hall, ai kur don i ja lehtëson atë, siç i ja lehtësoi pejgamberit sallallahu alejhi vesellem momentin që pasi ndrujet Ebu Talibi dhe Hatixha radhiyallahu anha, të cilët i kishte pejgamberin ndihmuesët më të mëdhej, njonin e kishte ndihmuesin e mrendshëm Hatixhen radhiyallahu anha, e cila e inkurajonte, e ndihmonte me fjalët e ëmbla dhe të bukura të saj, njashtu e ndihmonte edhe me pasurinë e saj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kurse mingja i tij Ebu Talibi ishte mbrojtja e jashtme që mushrikët e Mekës nuk kishin guxim
që të ballafaqohen direkt me Kurejshët, sidomos me Ebu Talibin. Pra, dashti Allahu Dhul Gjelal që mrenda këti viti, për një kohë të shkurt, si që thuhet, se ndërmjet vdekjes Ebu Talibit edhe Hatijgjës, radiallahu anha, ka patur 35 dit. Disa varion të flasin se kanë qenë 50 dit. Pra, mrenda, dy mujve, kanë ndru jetë dy të dashurit e ti dhe dy ndihmusët më të mëdhej dhe më të afër që ka patur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pasi që këta ndru një jetë, pejgamberit ju ngushtu rrethi në Mekë dhe mushrikët e Mekës, fillun të ngrenë tensionin edhe më tepër, presionin edhe më tepër, provokimet, akuzat, shpifjet, zulumin ndaj muslimanve dhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se e dinin se mo Ebu Talibi nuk është që ta ndihmon. Por ato kishin harruar dhe nuk e dinin se mund të mos jetë Ebu Talibi, mund të mos jetë Hatijgja, mund të mos jetë filani, mund të mos jetë ai tjetri, por është Allahu Dhul Gjelal ai cili pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e ka ndihmuar dhe ai do ta ndihmoj çdo musliman kur ai ka nevojë dhe kur ai i mbështetet Allahut. Pasi kësaj ndodhije, pas vdekjes së tyre, i dërguari sallallahu alaihi wasallam mori një hap që të shkon në qytetin Taif. Me të vetëmin qëllim që vallë atje me shpresë do të mirë presin ata dhe do të pranon dikush prej tyre islamin. Nga se në Mekë ishte një ambient shumë i ngarkuar, shumë i tensionuar dhe nuk ishte ambient, nuk ishte atmosferë që dikush të pranon islamin në ato rreda. Pra, i dërguari sallallahu alaihi wasallam mori rrugën me Zejd bin Haritha radiallahu anhu, një sahabi i shquar, një djalosh i ri, vetëm atë e mur dhe u nis prej Mekës deri në Taif, i cili është mbi 80 kilometër larg Mekës. Nuk kishte mjet udhtimi, por në këmbë u nisën së bashku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Zejd bin Haritha. Me të arritur në Taif, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kontaktoi me tre persona të shquar të Taifit, të cilët ishin udhëheqës të këtij qyteti, me shpresë se këto do ta mirëpresin dhe do ta pranojnë islamin, si ta pranojnë këta, të tjerët do të jetë më lehtë që ta pranojnë dhe kështu që të përhapet feja në Taif. Mirpo, për fat të keq, ata nuk e mirë pritën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e refuzuan në një formë shumë të ashpër, të egër, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atyre ju bëni një lutje, tha pasi pra nuk e pranoni dinin e Allahut dhe nuk më besoni në atë që unë e them se Allahu më ka dërguar pejgamber, atëherë kam një lutje që ju të mos e përhapni ardhjen time tek ju. Mirë po, as kjo nuk kishte mirëpritje tek ata, as këtë nuk e pranuan, por me të dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për tyre, ata të buan mendje lehtit, të buan argatët e tyre, robët e tyre, edhe i porositën që të ndahen në dy pjesë, një në anë të rrugës, pjesa tjetër në anën tjetër, kështu që u bën resht, dhe me guar në dorë e gjuajtën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ku Zejd bin Haritha radiallahu anhu mundohështë të mbron trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa që aty ja gjakosën ftyrën në shumë vende, njështu e gjakosën edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që i ra gjaku deri në fund të këmbëve. Me gjitha to, i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk tha, ah, pse erdha, nuk u bë pishman. A e boni dhe vetën, pa marë parasysh se si u prit, pa marë parasysh se sa keq u përcol, por a nuk u pendu, dhe nuk tha të mos kisha ardhë. Pra nga kjo marëm një mësim, se muslimani duhet të i merë hapat për një gjë të mirë, sidomos kur është në pyetje islami, kur është në pyetje daveti, duhet të kontribuon, duhet të punon, nëse mirëpritet është prej mirësisë Allahu Dhul Gjelal, nëse nuk mirëpritet përsëri është nga kaderi Allahu Dhul Gjelal. Dhe më të larguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Taifi, kur arriti poshtë në Rafshir, nga se Taifi është në një kodër lartë, kur zbriti në Rafsh atje u ndal tek një vënesht e një mekasit
dhe ati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke pushuar bënë një lutje madhështore, lutje të gjatë, mirë por ne do të marrim vetëm fjalën e fundit që ajo na jep kuptim shumë madhështor. Çka tha i dërguari sallallahu alaihi wasallam pasi tha o Zot, ku më le mua, më le në dorën atyre që nuk më njohin, më armiqsojnë, apo në dorën atyre që më njohin e më urrejnë. O Zot, une mbështetjen e kam tek ti. O Zot, in lem yekun bike aleje gadabun fela ubali. Shiqoni vëllezër të dashur, me çfarë fjale i drejtohet i dërguari sallallahu alaihi wasallam Allahu dhul jalal. Në këtë moment që ai kishte sakrifikuar vetveten, në këtë moment që ai kishte përjetuar dhunë, sulm, gjakosje, me gjithë ato i thot Allahu dhul jalal, o Zot, kjo për mu nuk qënë peshë, nuk prish punë, o Zot, se unë e gjakosem, o Zot, kjo, a është sprovë për mua, apo mos është dënim, subhanallah, pra vëllezër të dashur muslimani, çdo herë kur ti ndodhë diçka, duhet të bëj pyetje, o Zot, a është sprovë, nëse është sprovë, atëherë forcon imanin dhe ngren gradat e xhenetit. Nëse është dënim që muslimani e ka meritu, atëherë me shpresë që për hir të saj që përjeton, inshallah Allahu dhul jalal, i fal gabimet të cilat i bën njeriu. Me gjithato të vëllezër të dashur, i dërguari sallallahu alaihi wasallam merr guximin të thotë o Zot, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Nëse kjo nuk është nga hidhrimi yt dhe nëse kjo nuk është dënim për mu, kjo pak punë është. Nuk qën pesh, kjo që ka më ndodhi nga duart e zulumqarë. Subhanallah. E pastaj, i dërguari sallallahu alaihi wasallam duke pushuar ata pronarët e vëneshtës, kure panë, ishin dy gjelmosha të ri, kure panë këtë përvuajtje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kure ndëgjuan këtë lutje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai duke qenë aq i lodhur, putën disa rema rushi dhe në një pjatë ja dhanë një shërbetorit të tyre që e kishin dhe i thanë dërgoj ati njeriu. Edhe ja dërgoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ja afroi pjatën me remat e rushit e mori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me dorën e gjathtë dhe tha bismillah. Kur tha bismillah, djaloshi tha çfarë është kjo bismillah, se nuk e kishte ndëgjuar në Mekë kjo fjalë të praktikohet. Tha bismillah do të thotë në emër të Allahut. Tha po ti beson Allahun? Tha po, unë jam pejgamber. Tha e ti? Tha unë jam prej Nejnevi. Nejnevi në qytet në Irak. A ishte i robruar dhe i shitur dhe ishte rob i kësaj familje të pronarve të vneshtës. Tha ti qenke nga vendi i vllaut tim Junusit, alaihis salam. Tha po ti ku e njef Junusin? Tha e njof Junusin se e kam vla, ai ka qenë pejgamber edhe unë jam pejgamber. Subhanallah. Djaloshi u mahnit me këtë fjalë dhe u gëzua shumë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdoi rrugën me Zejd bin Harithe dhe u këthi për sari në Mekë. Mirë po, para se të këthet në Mekë, Zejd bin Harithe tha, ja Rasulallah, a për sari dhe të këthemi në Mekë, tek ata të cilët na kanë dëbuar, na kanë torturuar? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, po Zejd, do të kthehemi në mbrojtje në Allahu dhul jalal. Dhe u kthye i dashuri jon sallallahu alaihi wasallam në Mekë në një atmosferë shumë të brisht nga Mekasit. Mirë po, në këtë situatë, duke qenë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dëshpruar, pra i dëshpruar ku edhe vitin e quajti, i quajti viti dëshprimit, nga se i ndroi jetë Ebu Talibi dhe Hatijja radiallahu anha. Pastaj i ndodhi edhe telashja e udhtimit në Taif dhe pritja e vrazhd nga banorët e Taifit. Allahu dhul jalal don që pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ta inkurajon. Në ato momente që ishte ngushtuar si përfaqe e tokës, dhe ndonjëherë muslimanit i ngushtohet si përfaqe e tokës, Allahu dhul jalal thot, fadakat alejhimul ardu bima rahubet,
i është ngushtuar toka me gjërsinë e saj që ka. Toka, hapsir, e gjër, e gjat, e hapur. Me gjitha to ndo njëherë i ngushtohet besimtarit edhe toka. I ngushtohet ndo njëherë shtëpia e vetë, sa do që t'jese e gjër, sa do që t'jese e madhe, sa do që t'jese e luksus, sa do që t'jese e komod. Në shumë raste i ngushtohet edhe vetë, shtëpia e vetë. Andaj, në këto momente të vështira, te për të vështira, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i vjen mëgjdja nga Gjibrili, alaihi salam, ku vjen dhe i thot, oj dërguar, bënu gati se Allahut ka boftes për vizit në Mi'raj. Dhe ja bjen një burak. Buraku është një kafsh, e vetmja të cilën e ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe i thot hi burakut, bëhet gati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përgatitet në një formë që Gjibrili i ka prunë tesha të veçanta, speciale, me të cilat përgatitet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe bashkë me Gjibrilin udhtojnë në një pjesë të natës, min el mesgjidil harami il el mesgjidil aksa. Nga mesgjidil harami, pra nga Mekja, në Mesgjidul Aksa, pra në Palestinë, në Kudës. Për një kohë të shpejt arrin në Mesgjidul Aksa. Sa që i dërguari sallallahu alaihi wasallam thot, aqë sa shifnin syt, e kishte buraku një hap. Subhanallah. Aqë sa shifnin syt, e kishte hapin. Pastaj, kur arrin të aty, sa të shifnin syt, hapin tjetër. Kështu pra në një shpejtësi të madhe, arrin në Mesgjidul Aksa. Ati janë në pritje shpirtrat e pejgamberve. I dërguari sallallahu alaihi wasallam këtë udhtim, vëllezër të dashur, e ka bën me shpirt edhe me trup. Me shpirt edhe me trup. Nuk do të ishte me rëndësi sikur ti shkon vetëm në formën apo në aspektin shpirtëror. Por ki udhtim prej Mesgjidul Haramit deri në Mesgjidul Aksa ka qenë fizikisht edhe shpirtërisht i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me të arritur në Mesgjidul Aksa, ati ka ndalë në pritje të gjithë pejgamberët dhe Gjibrili alaihi salam i bën me shenjë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të del imam dhe të falë dy rekat namaz si imam i mbar pejgamberëve. Tu në lidh një pyetje që dikush mund të thotë, namazi u bë fars atje lart në Mi'raj, inda Sidratil Muntaha, inda Jannatul Ma'wa, atje mbi 7 katë është bë fars namazi, po këtë namaz që fali me pejgamberit, këtu na del në shesh ajo se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe para se të bëhet fars namazi, duke qenë në Mekë, para se të bëhet fars namazi, falte dy rekat në mëngjes dhe dy rekat në mbrëmje, edhe ai namaz quheshte Salatul Ibrahimie, namazin të cilin e ka fal Ibrahimi alayhi salam. Nga kjo kuptojmë se çdo pejgamber ka patur namaz, mirë po namazi ka qenë në forma të ndryshme, ashtu siç kanë patur edhe agjerim, por agjerimi ka qenë në forma të ndryshme, ndërsa ne e dim sot namazin ton, edhe agjerimin ton, ki namaz që falim sot, pra është namazi i pejgamberit dhe umetit të tij, një ashtu edhe agjerimi. Pra kishte miqdja e parë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam arritën në Mesgjidul Aksa dhe bëhet imam, del imam i mbar pejgamberis. Kështu që në këtë ambient pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm ka fillu të harron ato përvuajtjet e Mekës edhe të Taifit. Kështu, pra vëllezër të dashur, këtu neve na jep një kuptim, edhe duhet ta kujtojmë ajetin kuranor ku Allahu dhul gjelal thot inne me al usri yusra, pas çdo vështirësie ka dy lehtësime. Muslimanit çdo herë kur i ndodh diçka vështirësi, telashe, duhet të lutet Allahu dhul gjelal dhe të thot siç ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Zot, nëse ti nuk je i hidhruar, për mund kjo nuk qënë pesh. Për mund kjo nuk qënë pesh, kjo sprov. Edhe neve jemi në ditë të sprovës, që se kemi përjetu asë njëherë,
Sprova e madhe e ynja nuk është smundja në gjithse virusi korona, por sprova jonë është mbyllja e xhamive. Mbyllja e xhamive edhe ditën e xhuma, që nuk ka ndodhur, nuk e mban mend edhe ma pleç tonë që ndonjëherë xhamiat janë mbyll ditën e xhuma kështu në tërsi, dhe jo vetëm tek ne, por në gjithë globin, në gjithë ruzullin tokësor, ku ekzistojnë xhami janë të mbyllura. Kjo le të jetë një sprov, insha Allah le të jetë sprov, o Zot e mos të jetë dënim. Nëse është dënim, duhet të mbushemi me mend dhe t'i kthehemi Allahu dhu gjelal me taube, me istikfar. T'i kthehemi Allahu dhu gjelal me të falur namaz, shif sa keq qenë ka të të mbyllët xhamia. E xhamijet kur janë qelë muslimant, aja din shiqirin Allahu dhu gjelal. A ju kujtohet muslimanve tash kur thirë ezani dhe aja din se nuk mund të shkon në xhami të falet? Sa herë që është thirë ezani edhe muslimani nuk ka shku në xhami? Le të jetë kjo një mësim, në të jetë kjo një ders, një leksion për neve, në të jetë kjo një shkollë, që inshallah sa më shpejt të cilën të hapen xhamijet tona dhe të na kujton momentin që ej, duhet të shkojmë në xhami se e di kur ishin të mbyllura. Sa njerëz o vëllezër të dashur, sa njerëz ka thirrë zonë ditën e xhuma, ata nuk kanë shku ta falin xhuma. E sot, ditën e gjuma, thirë ezani, mirë po ne nuk mund të falim gjuma. Kjo është sprov. E lusim Allahun dhul gjelar që këtë sprov, Allahun sa ma shpet të përfundon. Dhe për kësaj ne të marim një mësim, edhe njëherë të themi o Zot, nëse është dënim, mos na dëno më tepër, ne pendohemi o Zot, ne nëse se kemi falë namazin, do të falim, nëse nuk e kemi dash një tjetrin, do të duam, nëse nuk i kemi respektuar prindet, do t'i respektojmë, nëse nuk i kemi edukuar fëmi, do t'i edukojmë, nëse nuk kemi dashur me fqinjin, do të duhemi, nëse nuk kemi dashur me një tjetrin, do të duhemi, nëse kemi qenë të hidhruar, do të pajtohemi, nëse nuk e kemi ndihmu të varfurin, do të ndihmojmë, nëse nuk e kemi vizituar të sëmurin, do të vizitojmë. Nëse nuk e kemi këshiluar të devijuarin, do të këshilojmë. Nëse nuk kemi duruar, do fillojmë të dërojmë, o Zot, vetëm edhe njëherë mos na dëno. Dënimin tantë nga ne, o Zot, largohe. Po nëse është sprovë, ne do dërojmë. Nga se ne edhim, se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, ajeben li emri l'mu'min kullu emruhu khajr, është për të habit, është për të qudit puna e muslimanit, nga se muslimanit qka do që ti ndodh është në dobin e ti, qka do që ti ndodh nga Allahu dhul gjelal. A nëse aj e shkakton vet, atëherë nuk është hajr, por nëse i ndodhët pa dashën e ti, por me dëshirën e Allahu dhul gjelal i ndodh diçka e pa dashur, është hajrë për to. Tha, in esabehu sarra un fe shakër, fe lehu e gjërë. Kur i bjen një emir, a i falenderon Allahun, dhe Allahu dhul gjelal e shpërblen. Pra edhe e ka gëzu, edhe i ka dhuru, edhe e shpërblen, pse a i thot, elhamdulillah, o Zot, un nuk e meritoj këtë. O Zot, unë nuk jam ai që e fitoj këtë, kjo nuk është nga zotësia ime, kjo nuk është nga aftësia ime, por është dhurat prej teje, o Zot, të falenderoj. Atëhere, për këtë ka sevap. Po që se është e kundërta, që ja prish qefin, nuk është e mirë, nuk e gëzon, i ka ra një telashe në trupin e ti, i ka ra një telashe në evladin e ti, në familjen e ti, në pasurin e ti, i ka ra një telashe, i ka ra një keqe. Atëherë çka bonej? Duron. Thot o Zot, ti nuk i ban zullum askujt, por unë kam meritu këta, por pendohem o Zot, edhe për hirë të andin duroj, Allahu dhul gjelal i jep shpërblim për durimin. Pra, e shpërblen për gëzimin, e shpërblen edhe për durimin. Kjo është vetëm për musliman. Ajeben li emri l-mu'min kullu emruhu khajr.
është për të habit çështja e muslimanit, nga se të gjithë punët që i bin atij janë në dobinë e atij. Nëse është gëzim, falenderon Allahun, merr shpërblim. Nëse është shqetësim apo dëshpërim, duron për hir të Allahut xhelal, prap ai meriton shpërblimin. Pra në këtë kohë jemi duke përjetuar një traum, jemi duke përjetuar një hall të padurushëm. Kur e them të padurushëm, e kam qëllimin për atë që ne nuk mundëm të falim xhuman, veç një Zot e din edhe sa të xhumaja ka me thirë zani, edhe e ne nuk do të mundemi të falim xhuman. Por ne lusim Allahun dhul xhelal që ai këtë të mos e vanon, këtë bela, këtë sprov prej neve të largon. Të largon nga ruzulli toksor, ne bëjmë lutje për gjithë njerëzit që Allahu dhul xhelal t'ju ndihmon dhe nga kjo vështirësi të na mbron, këtë vështirësi prej neve të largon. Kësaj smundje t'i gjindet ilaçi, kjo smundje edhe më të mos përhapet, por të kufizohet inshallah. Nëse është prej dorës së njeriu, përsëri është kaderi Allahu dhul xhelal, dhe njerëzit që bëjnë keq do ta marrin dënimin prej Allahu dhul xhelal. Por nëse është direkt prej Allahu dhul xhelal, përsëri ne themi o Zot, ne jemi dakord për atë që ti neve na sprovon, por të lusemi që siç na ke porosit në Kur'an të themi Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. O Zot, mos na ngarko me atë që s'mund ta bëjmë. As pak nuk i kemi frikë smundjen epidemike, as pak nuk i kemi frikë, themi për dy arsye. Njëna është se ne jemi popull, jemi umet i pastërtisë. Dhe kjo smundje doj ka pastërti. Pastërtia të ne është maksimume. Ne mbajmë ambientin e pastër, ne jemi të pastër në trupin tonë, ne jemi të pastër në shteshat tonë, ne jemi të pastër në shtrojet tonë, ne jemi të pastër në shtëpit tonë, ne jemi të pastër në xhamit tonë. Ne jemi populli që 5 herë në ditë të marim abdes, i lajmë duarët, shpërlajmë gojen, shpërlajmë hundën, lajmë fityrën, i lajmë krahët, lajmë këmbët. Kjo është 5 herë në ditë. Pastaj para çdo ushqimi ne i lajmë duarët, pas çdo ushqimi ne i lajmë duarët. Pastërtia te ne është bazë, et tuhuru shatrul iman. Pastërtia është gjysa e besimit. Në një variant tjetër, en nadhafatu min el iman, përsëri do të thotë pastërtia është prej imanit. Sipas disa komentatorëve të hadithit të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, disa ulema janë të mendimit se të lamurit e trupit ditën e xhumo është obligative. Të lamurit e trupit në tërsi pos abdesit, e lamja e trupit për çdo xhumo është obligative. E disa kanë thonë është sunet, suneti pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, kështu që pra ne muslimant pos pastërtis që kemi 5 herë në ditët, pos pastërtis që kemi para çdo ushqimi dhe pas çdo ushqimi, ne kemi obligim të lajmë tër trupin, larja e trupit për çdo xhumaj. Kjo është për xhumon, raste tjera janë veç që ka nevojë njeriu me pastru trupin ose ka nevojë me marr gusëll, ato janë krit tjera. Pos atyre, vetëm pse është ditë e xhuma, se njeriu del në xhamat, duhet të jesë i pastër. Andaj ditën e xhuma duhet të pastron trupin dhe të vesh teshat më të pastra, teshat më të reja. Kështu pse këtë e bëjmë për shkak të tubimit në xhami. Pra në tubimet tona ne paraqitemi të pastër. Në tubimet tona ne pastrojmë trupin, parfymosemi, jo rastisht është të pastrosh trupin, të veshish teshat më të reja, të lame, dhe të parfimosemi, subhanallah. E qëfar lipat here koronavirus në tek një njeri, që e ka la trupin, ka vesh teshat e reja, dhe është parfimoso. Pra parfimosi është dezinfektim, larje trupit është dezinfektim. Ne jo rastisht, kushti për të falë namaz, kërkon pastërti. Pastërti në trup, pastërti në tesha, pastërti në vendin ku do falish namazin. Pra në këtë pastërti të dyshohet se mos po ngjitet ndonjë smundje, nga kush?
nga kush do të ngjitet smundja, nga cili xhamat, nga cili individ do të ngjitet smundja, nga ai që e ka la trupin, i ka vesh teshat e reja, është parfymosur, është dezinfektu dhe ka dalë në xhami. Këtu nuk ka, në mesin e muslimanve nuk ka gjasa të përhapet smundje epidemike, edhe elhamdulillah në praktik që vendet muslimane nuk janë të prekura, edhe pse janë të mbrapambetur, edhe pse janë të varfur, subhanallah, nuk është e prekur me të madhe Turqia, nuk është e prekur Malezia, nuk është e prekur Pakistani, nuk është e prekur muslimant në Indi, muslimant në Bangladesh, fukara, nuk kanë kushte, por muslimani, edhe pse nuk ka kushte, ai kushtet e pastërtis i pregadit, vet i ban dhe ai është i pastër. Kudo që ti je se muslimani, ka ujë sa për të la trupin, sa për të marrë abdes, sa për të la durët, edhe sa për të vesh me teshat pastra kur ai shkon në tubim ose shkon të falit xhuma. Pra elhamdulillah që neve i plotësojmë kushtet, pra preventivën, e pastaj e kemi edhe të dytën, cila është ajo? Ajo që ne i mbështetemi Allahu Dhulxhelal. E themi, o Zot, ne kushtet tona i kemi bën, ne jemi pregaditur me atë që Islami na ka urdhnu, edhe tash o Zot mbështetemi në ti. Mbështetemi. Kur ti mbështetemi Allahu Dhulxhelal me kushtet e plotësuara, atëherë duhet jemi të garantuar se len yusibana illa ma kataba Allahu lana, se neve nuk na godet gjë përveç asaj që Allahu e ka shkruar. Por edhe nëse e ka shkruar Allahu që një musliman të vdes nga një smundje epidemike, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ata njerëz që vdesin nga smundje të tilla kanë vlerën, kanë gradën e dëshmorit. Pra subhanallahu, kanë gradën e dëshmorit, pasi i ka marrë preventivat, pasi i ka plotësu kushtet, nga se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë, si që di ma hadithin e shquar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur Omeri radiallahu anhu ka shku në Sham dhe është lajmëruar se atje ka smundje epidemike, edhe Omeri radiallahu anhu ka thonë, ani, ka smundje, ka ne, ndorë të Zotit, te vekel alallah, nëse është kader, kështu pra e ka thonë Omeri si individ, mirë po vjen pastaj nga sahabiju, hadithi i pejgamberit që e ka ndëgju ai prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku ka thonë ja Emirul Mu'minin, ti don të hijm në atë vend, por ne kemi ndalesë. Ndalesën e kemi nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thonë, kur të ndëgjoni, kur të mësoni se në një vend banim, ka një smundje epidemike, ka thonë mos hijni aty, mos rrezikoni. Pra nuk është ajo anin kaderi Allahut. Kaderi Allahut po, ama ti duhet të mbrohesh. Lidhe deven, ka thonë, pastaj mbështetja Allahut. Dhe këtë duhet të kemi parasysh në çdo segment të jetës tonë. Ja Ali, lidhe deven, pastaj mbështetja Allahut. Jo, i mbështet Allahut, deven zgjidhet. I mbështet Allahut pa e përgatitur mësimin. I mbështet Allahut pa e çel dyqanin. I mbështet Allahut pa u ngrit të falish sabahun. Nuk është mbështetje, kjo është dembirllëk, përtaci. Prandaj ka thonë, lidhe, pastaj mbështetja Allahut. Edhe në këtë rast, pra mos hin aty, se nëse shkon aty nuk është mbështetje. I mbështetesh Allahut duke mos hin në vendin ku ka smundje, dhe ai që është në vendin ku ka smundje nuk ban të del prej aty se ja u gjet të tjerëve. Subhanallah. Para 1440 viteve na i kemi këtë porosi. Izolim. Tash izolim total, edhe prap ne nuk izolohemi. Izolim pra, aty ku ka smundje mos shko, me njeriun që është infektuar me smund mos kontakto, edhe nëse je i smund, je sprovuar nga kjo smundje, largohu prej njerëzive. Mos kontakto me njerëzit se i merrën qafë. Pra la darara wala dirar, mos i ban dëm vetes as të tjerëve. Kjo është kushtetuta jonë, kjo është mësimi i edukatorit ton sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtu nuk mbetet më këtu dilemë se çfarë të bëjmë ne. Çfarë të bëjmë? Rrim të pastër, veshemi pastër, banesën e pastrojmë, e dezinfektojmë, xhamiat ashtu i kemi të pastra dhe nuk kontaktojmë me njerëz të dyshimt, por me marë preventiv, atëherë nuk ban me kontaktu shumë me njëre, se nuk dhjetë cilë është i së mund, pa nevoj mos kontakto, por nuk ban të ikim edhe pre familjes, të izolohemi. Ne duhet të kontaktojmë me familjarë, duhet të kontaktojmë me njërë që kemë nevoj, por jo në kalabëllëket të mëdha, të kemi kujdes,
Dhe në fund, atëherë të themi, o Zot, këto janë preventivat tona, këto janë kushtet tona që i kemi plotësuar, tash të mbështetemi ty, o Zot, sa ai kur don, e qon smundjen, e sprovon dikend, dhe ai që smuhet nga kjo smundje, duhet të kërkon ilaç, dhe nëse dikush eventualisht vdes nga një smundje e tillë, atëherë ai ka gradat e shahidit. Kështu që në këtë ambient të ngarkuar për neve sot që përjetojmë, që se kemi pa asnjëherë, ne kujton pra Amul Huzn, vitin e dëshpërimit të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur është dëshpëruar me të madhe për vdekjen e dy antarëve të familjes dhe është dëbuar, është keq trajtuar nga banorët e Taifit, atëherë Allahu Xhelal e ka thirrë të bëjnë Isra'n dhe Mi'rajin. Isra'ja pra është udhtimi i natës. Në gjuhën arabe, Isra do të thotë udhtim në një pjesë të natës, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka udhëtuar gjithë natën prej mbrëmjes deri në mëngjes, por në një kohë të shkurt të natës. Ka arritur në Mesxhidul Aqsa dhe atje ka falë dy rekat namaz me pejgamberët të cilët e kanë pritur dhe pastaj prej ati është ngritur në Mi'raj. Mi'raj do në thot a arëgje unë ngrit lartë dhe është ngritur lartë me Gjibrilin a.s. dhe ka pa në gjdo katë të qieve pejgamber, ka pa gjennetin, ka pa gjehnemin, ka pa gjera të quditshme që nuk premton kohat të gjitha ato ti përmendim dhe para se të arrinë në Sidretul Muntaha, Gjibrili a.s. i ka thonë oj dërguar, mbi 7 katë qiej, kur ka arritur, Gjibrili a.s. para mendoni vlezër të dashur, sa jon nalt 7 katë qiej, që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, prej qiellit të dynjas, se më u dynja, këto yje që shofim ne, galaktik që e ka zbulu shkenca, kjo quhet se më u dynja. Se më u dynja është 500 vite udhtim. 500 vite udhtim është ajo mbrendësia e sema u dynja, e qillit të dynjas. Pastaj kur kalon qillin e dynjas, niset për qillin tjetër, të themi i dyti kat i qillit. Prej në mbarim të qillit të dynjas deri në katin tjetër të qillit ka 500 vite udhtim. Pastaj katë i dytë është 500 vite në mrendi. Pastaj mbi katën e dytë për në katën e tretë ka 500 vite udhtim dhe kështu pra 7 katë qi, gjdo katë 500 vjetë dhe ndërmjet gjdo dy katëve 500 vjetë udhtim. Edhe atje më mri në mbi 7 katë qi, mbi katën e 7 të qieve, aty ndalet Gjibrili a.s. edhe i thot pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ja Rasulallah, o Muhammed sallallahu alejhi wasallam, unë deri këtu, unë këtu pëndalë, unë nuk kam leje edhe ma të ngritem, kurse ti vazhdo. Edhe këtu në këtë moment në bënd të qartë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është ngritur më lartë se Gjibrili. Ati ku Gjibrili e ka të ndaluar, pejgamberi e ka të lejuar dhe vazhdon pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem deri në Sidretul Muntaha. Dhe atje shef vetëm dritë. Edhe atëherë kupton se më është në një lartësi ku nuk ka më andej. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem përshëndetën Allahun Dhul Xhelal me një përshëndetje të cilën ne e themi në çdo namaz, në tehiyat. Themi At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Përshëndetjet, lutjet, duajet, adhurimet i takojnë vetëm Allahut. Fjalët e mira, fjalët e bukura, të gjithë i takojnë vetëm Allahut. Allahu Dhul Xhelal atëherë ja kthen selamin, përshëndetjen thotë "Es-salamu alejke eyyuhen nabi." Selami dhe paqja qoftë për ty o pejgamber. Wa rahmetullahi, mëshira Allahut, wa berekatuhu
dhe dhuntit e Allahut, dhuratat, mirësit e Allahut qofshin për ty, o pejgamber. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e merr selamin dhe thot assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. O Zot, këto qofshin për mu edhe për mbar robët e mirë tut, për gjithë njerëzit e mirë qofshin, nuk e mbajti vetëm për vete, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bani hisedar, i bani pjesëtar dhe pjesëmarrës në këtë selam mbar umetin e tij, njerëzit e mirë. Dhe Allahu dhu gjelar thot fa auha ila abdihi ma auha, i ka fol Allahu dhu gjelar qka i ka fol, nuk në ka tregu, ajo ka mbet mes Allahu dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në fund të knaqësis, në fund të këti takimi madhështor, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do me marr leje, por i thot Allahu dhu gjelar, o Zot, ata lajmëroj umetin tim, pa thot, lajmëroj, o Zot, pa dhe ato do të lakmojnë që të kishin qenë me mu, sidomos Ebu Bekri, i cili e ka shoqëru në hijret, e ka shoqëru në çdo vështirësi, do të thot, ja Rasulullah, të isha qenë edhe unë me ty, Allahu dhu gjelal, tha, o pejgamber, unë ty edhe umetit tanë do t'ju japë një dhurat të veçant, ajo është namazi. Do t'i falni 50 kohë namaz gjatë ditës edhe natës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gëzohet për këtë dhurat, nga se namazi është e mi'raj, namazi është e mi'rajul mu'min. Sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka bisedu me Allahun dhul gjelal, që ka qenë në mëshirën Allahun dhul gjelal, në atë lartësi, qashtu është e muslimani kur është në namaz dhe ja ban obligim pejgamberit dhe umetit të ti pra neve 50 kohë të namazit. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke zbritur takohet me Musa in alaihi salam dhe Musa in alaihi salam e pyeto, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu dhul gjelal me siguri ty të ka dhonë një dhurat, sa ai nuk përcjell pa dhurat. Tha po, më ka dhonë dhurat të çmuar, më ka dhonë 50 kohë të namazit. Musa a.s. thot, o Muhammed s.a.s. unë kam përvoj të hidhur me popullin tim, e njojnë të do të ndodhe dhe ty, shumë janë 50 kohë të namazit, po lutë Allahun dhu gjelal që të zvoglon numrin. Edhe kështu që pejgamberi s.a.s. kthehet dhe i lutët Allahun dhu gjelal që tjese numri më pak, dyherë, triherë dhe në fund të përfundon në 5 kohë të namazit. Dhe Allahu dhul gjelali thot, o pejgamber, pra në të mbeten 5 kohë të namazit në praktik, ndërsa në vlerë une dhe në shpërblim unë dhe t'ju shpërblej për 50 kohë. Se unë kam thonë 50, dhurata im është 50. Dhe shpërblimi im do t'jetë për 50 kohë të namazit. Dhe ai që do t'i falë 5 kohë të namazit, unë shpërblimin do t'ja japë si kur i ka falë 50 kohë. Dhe mbetet namazi fars për pejgamberin dhe umetin e ti, edhe kështu mbetet sot e kësaj dite për ne dhe namazi do të mbeset deri në Yawmul Qiyame. Namazi për këtë umet është mi'raji. Es salatu mi'rajul mu'min. Namazi është mi'raji i muslimanit. Edhe zbret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam takimet që ka patur me pejgamberit, ata që ka pa pejgamberit gjatë kthimjes, gjatë ngritjes dhe zbritjes nga Sidretul Muntaha, ku kalon Gjibrilin aty në takue dhe shoqëron Gjibrili dhe vinë përsëri në Mesxhidul Aksa. Ati marin burakun edhe nisen për Mesxhidul Haram, pra për Mekke, dhe arrin në Mekke para se të agon mëngjesi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam arrin edhe me të ngritur, me të dalur në Mekke, takohet me Ebu Gjehlin, dhe Ebu Gjehli në form të talljes, i thot, sot çfar do të na tregosh të reje, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi tha, po, do t'ju tregoj të reje, a i thonështë në form të talljes, në form të hajgares, por pejgamberi a thot, seriosisht, tha, po, tregoj se unë e sonte kam qenë në Mesxhidul Aksa, kam qenë në Palestinë. Nuk ja përmendi Mi'rajin, ja përmendi vetëm Isra'in, udhëtimin e natës. Ja përmendi udhëtimin prej Mesxhidul Haramit deri në Mesxhidul Aksa, nuk ja përmendi Mi'rajin se ata nuk ishin gjendje ta pranojnë Isra'in, pra vetëm udhëtimin Mekke Palestinë e ku mbeti të pranojnë edhe
Mi'rajin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur i tha se kam qenë në Palestinë dhe jam kthy, i tha, është momenti i volitshëm për të të kuptu njerëzit se ti gënjen, hasha ve kella, se ti ren. Nuk ka gjasa të dikush të shkon natën edhe të vjen. Neve na duhet muaj të shkojmë dhe muaj të kthejmë, e ti po në më thua, natën ke shku dhe je kthy, kjo nuk ka, nuk munde. Andaj, vëllezër të dashur, si pas logjikës së njeriut pa iman, këto gjëra janë të pamundshme. Andaj njëherë njonin pa të thonë, ishin duke bisedu, kur shkova unë dhe njerës ishin duke bisedu, edhe debatoshin rreth mirajit, se ishte ambienti, ishte kohë e mirajit, Israse dhe mirajit, edhe njoni tha që mirë, tha si erdhë hoqë, tha do të nga tregon hoqë, tha une nuk besoj se Muhamedi a.s. është ngritur mbi 7 ka qi, tha une nuk besoj, thash po, edhe unë nuk besoj. Tha që bre vla, u knaqe se, thash po, si njeri me fuqit e veta, edhe unë nuk besoj se ajo është ngrit, por unë e besoj se aj ka qenë në miraqë, por ka qenë me fuqinë Allahu dhul gjelal, me dëshiren e ti, Allahu dhul gjelal e kaftu, dhe aja ka mundësu që aj të ngrihet mbi 7 ka qi. Kjo është, për besimtarin, kjo është e kryer, i dhe aradë Allahu shejën e njekun, e lehukun, fejekun, Allahu dhul gjelal, kur do në të bëhet diçka i thot ban, dhe ajo është ban, dhe një gjo duhet ditur, vlezër të dashur, se, Allahu dhul gjelal është i vetmi aj që të pamundshmen e ban të mundshmen, të pamundshmen si pas logikës tonë, të pamundshmen si pas mundësive tonë, aj është e pamundshmen, mirë po kur donë Allahu dhul gjelal, aj që atë që për neve është e pamundshmen, Allahu dhul gjelal e ban të mundshmen. Pra edhe Isra, edhe Miraxhi, si pas logikës njërzore, si pas mundësive njërzore, është e pamundshme, mirë po, si pas fuqisë edhe dëshirës, Allah dhul gjelal është e kryer. Atëherë pejgamberi sallallahu, kur i tha se po kam qenë në Mesjidul Aksa, atëheri të bëjnë njërzit aje dhe tha shikoni që ka thot Muhamedi, kur të bëjnë njërzit, subhanallah, pejgamberi sallallahu, po thot se ka qenë natën në Mesjidul Aksa. Atëheri than, anë, a ke qenë? Po. A të rëgosi ishte Mesjidul Aksa. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Mesjidul Aksa natën, thamë, në mes natë, në një pjesë të natës. Kur i thonë, na të rëgosi ishte Mesjidul Aksa, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, Allahu dhul gjelal ma afroj, ma prezentoj Mesjidul Aksa, që unë e shifë një mesi. Si kur sot dikuj që a të rëgosh në televizion, pa jo s'ka qenë televizion, pa Allahu dhul gjelal ja ka afru Mesjidul Aksan, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot unë shif një Mesjidul Aksan, edhe ju tregoja, që këtu është dera, që aty e ka një dritare, këtu ka një tjetër, këtu ka ketër, e prezentova unë Mesjidul Aksan, ashtu sikur ashtë se e shif një, atëhere than po, tamo, Mesjidul Aksan është qashtu, sa ato shumica për e tyre këshin qenë në Palestinë, në tregti, than po, Mesjidul Aksan është ajo, por ne ty nuk besojmë se ti vazhdon të gënjesh. I pari që e ka besu këtë, ka qenë Ebu Bekri radiallahu anhu. I pari që e ka besu këtë, ka qenë Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe fjale Ebu Bekrit ka qenë shumë madhështore, shumë e mrekullushme. Kër i ka thonë Ebu Gjehli, Ebu Bekrit radiallahu anhu, Ebu Bekr, a din ti që ka thotë ki dostit, ki shoku it, që ti e beson për pejgamber, a din që ka bonë? Thot Ebu Bekri, po, qka ka thonë? Ka thonë dhe vazhdon të thot një gjëtë të pa besushme, të pa mundshme, o Ebu Bekri. Ki thot se, në një pjesë të natës ka u thuar prej Mekes në Palestinë dhe është këthy. Ka bo një uthtim që na e bëjmë me muaj, duke shku dhe muaj na duen duke ardhë, ki thot se këtë uthtim e ka bo në një pjesë të shkurt të natës. Ebu Bekri radiallahu anhu thot, Wallahi, ajo shumë pakosh dhe shumë e let dhe hiqë s'ka problem, por unë do të besoj nësa ajo do të thotë se është ngritur mbi 7 katë qej. Pse? Pasi që unë i besoj se Muhamedit a.s. pejgamberit i vjen Gjibrili prej Arshialas, i vjen Gjibrili, i vjen shpalljen, pra i vjen Kur'an edhe ngrihet, dhe vjen, i bjen shpalljen, i bjen Kur'an, pra ai Zot që e qonë Gjibrilin prej mbi Arshi Ala, edhe vinë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kontakton me të, unë pra besoj se Allahu dhul gjelal ka mundësi të ngrenë pejgamberin edhe
mbi 7 katë qejë. Uthimi me ke Palestinës shumë pak, nuk qonë pesh, por unë do të kisha besu, si kuraj të thotë se ka qenë mbi 7 katë qejë. Para se të ndëgjon e Bubekri këto nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vete ka thonë, subhanallah. Edhe prandaj e ka marrë emnin Es-Siddiq, Ebu Bekr Es-Siddiq. Siddiq do më thonë shumë i besushëm dhe shumë besnik dhe shumë që e beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha edhe një gjë, ju tregoj unë se karvanet e filan fisit i kanë pa filan vend dhe ato do të arrinë barras me lindjen e diellit. I ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u kthyer nga Mesxhidul Aksaja, i ka pa karvanet e një fisit atje edhe ka llogaritë se prej atje deri në Mekë mund të arrijnë duke lind dielli. Në kohën e lindjes së diellit. Andaj ato çka bën, nxjerrin dy grupe të njerëzve në një kodër, njëri shiqon ka dielli, a tjetri shiqon ka rruga që vin karvani. Edhe njëri tha dielli po lind, a tjetri tha edhe karvani po duke. Edhe arritën në kohën e lajmëruar të pejgamberit, kur ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka arrit karvani i aty fisit të cilin pejgamberi ka përmend. Kështu që kjo ka marrë fund atëherë, edhe në kohë të drekës, po atë ditë, në kohë të drekës, vjen Gjibrili a.s. dhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se duhet të falet namazit të cilin Allahu Dhul Gjelal ta ka dhuruar, edhe namazi parë që është fal, ka qenë pra namazi drekës. Edhe Gjibrili a.s. i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, salli ke mara e tani u salli, falu ashtu si dhe falem une. Gjibrili është bo imam, pejgamberi gjemat, së pari e ka porosit të merë avdes, dhe Gjibrili a.s. ka marë avdes, pejgamberi e ka pa, pastaj Gjibrili imam, pejgamberi gjemat dhe ka falë namazin e drekës, edhe kështu pastaj ka vazhdu namazi, për shdo namaz, për 5 kohë të namazit, ka arë Gjibrili a.s. edhe e ka mësu, ka arë dhe ka falë i qindin, pastaj ka arë në akşam, 3 farz, ka arë në jaci, ka arë në sabat, 2, edhe është në gjitur dreka e ditës tjetër, dhe kjo ka ndodhë vlezër të dashur, pra namazi është bon obligim në Mi'raj, kurse Isra dhe Mi'raji ka ndodhur si pas shumë variantave natën e 27 të muajt Rëgjep. Në natën e 27 të muajt Rëgjep ka ndodh Isra dhe Mi'raji. Në ditën 27 të muajt Rëgjep është fal namazi par. Pra namazi par është fal nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e 27 të muajt Rëgjep. Me mbarimin e 5 vakteve të namazit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka tubuar ata që e kanë besu, dhe kështu pra pejgamberi ja umson sahabëve pastaj, dhe ju thot, ashtu si i tha Gjibrili pejgamberit, ju thot Gjibrili sahabëve, dhe vazhdon të na thot edhe neve, qka? Sallu kemar e i tumuni u salli, falni ashtu si më shifni mu duke u fal, pra falni si kur falem unë, pra ne falemi ashtu si kur është falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por kjo, vëllezër të dashur, nuk është veç për namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Haxhutul Veda ka thonë, hudhu anni menasikekum, merrni prej mua, pra punët e haxhit, pra merrni namazin prej mua, merrni edukatën prej mua, merrni Kur'anin prej mua, merrni punët e haxhit prej mua, merrni zekatin prej mua, merrni edukimin e fëmijëve prej mu, me një dashuri ndër vëllazërore prej mu. Do më thonë, çdo punë që e bëjmë ta kemi yrnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Lekad kane lekum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju në pejgamberin keni yrnekin e mrekullueshëm në çdo pore të jetës, në çdo segment të jetës, shembëtyra yin, pasqyra yin, modeli yin është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sikur ta kemi ne pejgamberin model në jetën tonë, na do të ishim krejt diçka tjetër. Sa ato që e patën model pejgamberin bën shumë punë të mëdha. Mirë, po ne sot pejgamberin mund ta kemi yrnek vetëm në namaz. Sallu ke mara e të muni u salli, falni ashtu si më shif një mu, por ato që e bëjmë ne si pejgamberi e bëjmë vetëm në atë aspektin fizikisht, vetëm në aspektin fizik e bëjmë. Ndërsa më falni si më shif një mund, si është falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi ka bën namaz derisa jonoj kamët, pejgamberi ka bën namaz
kur ka hin namaz ai e ka hub lidhjen me dynjan, prandaj hirja në namaz do të thonë me dal nga dynjaja. Pra ne kemi urnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi I ynë sallallahu alaihi wasallam ne ka dhënë këtë mësime dhe për çdo rast gëzimi, për çdo rast vështirësie na e kemi urnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithë ato vështirësi që ka përjetuar nga Mekasit, gjithë ato telashe që ka përjetuar nga banorët e Taifit, ai nuk ka bën lutjet që Zoti t'i shkatron. Dhe kur ka në një rast kur ka ardhur Xhibril alaihi wasallam me laqen e kodrave dhe I ka thonë o I dërguar me laqe, me leku I kodrave thot nëse don ti unë I shkarkoj këto kodra mbi këta dhe I zhduki por I dërguari sallallahu alaihi wasallam pas gjithë atyre përvuajtjeve pas gjithë atyre problemeve gjithë atyre masakrave torturave që ka përjetu me gjithë ato ka thonë Allahumma hdi kaumi fa innahum la ya'lamun o Zot udhëzoe popullin tim se këta nuk e dinë pra ne duhet ta kemi urnek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjithmonë të jemi të mirë gjithmonë të bëjmë dua gjithmonë të bëjmë lutje që njerëzit që nuk dinë të mundohemi të mësojmë edhe të bëjmë lutje për ata që Allahu t'i udhëzon pra vëllezër të dashur në të se kjo një mësim në Isra'ja dhe Miraxhi apo thonë ndryshe Amul Huzan I pejgamberit viti dëshprimit dhe përjetimi që ka përjetuar në Taif dhe duke u kthyer nga Taifi dhe akuzat, shpifjet, torturat që ka përjetuar ai edhe muslimanët të tjerë bashkë me pejgamberin për neve në qen shembull për këto ditë që me të vërtet jemi atmosferë e strangarkuar për neve edhe ne jemi të jetë të dëshpruar këtë duhet ta pranojmë se nuk kemi patur ditë të vështirë sikur dita e xhuma e para dhe le të jetë inshallah shumë afër ajo që xhamiat tona të hapen e ne të jetë mësim kjo inshallah ne të jetë mësim që çdo herë kur do të thirë shiko sot kur thirë ezani më njëherë na shkon mendja ezani po por në xhamin sen falimi me imam me xhamat nesër thirë ezani po ezani po thirë I sabahut por ne nuk mund të shkojmë në xhami ta falim sabahun me imam me xhamat. Kjo në tjese si përkujtim, asa në të krohu shejën vë hua khajrun lekum. Allahu dhul gjelar thot ka disa gjera për ju nuk janë të pëlqyshme, nuk janë të dashura, por në të ka hajrë, ne shpresojmë që edhe ki rast që në ka ndodhë, ki smundje, ki epidemi që është përhapur në globë, që është përhapur në ruzullin toksor, Kjo, inshallah, në tjetë një mësim për neve, në të nabëj dobi, inshallah, të mbushemi me mend nga kjo, në tjetë mësim, subhanallah, të korigjohemi, të korigjohem veten, ja Rabbi, kemi gabuar, e dim se të gjithë jemi gabimtar, kullëb në Adem khata, wa khairul khata I në të wabun, të gjithë bit Adem, gjithë njerëzit gabojn, po më të mirët janë ata që pendohen, pra o Zotë, Ne kemi gabu, edhe vazhdojmë të gabojmë, por jetë ti falës, jetë ti gafurur rahim, ti I mëshirë shumë, o Zotë, mos na dëno neve për gabimet tonë që kemi bo, o Zotë, na mëshiro se mëshira yte ka përfshi çdo gjë, mëshira yte, o Zotë, falja yte është më e madhe se gjunahet tonë, është më e madhe se mëkatet tonë, mëshira yte është më e madhe se mëkatet e gjithë njerëzive, Mëshira jote është më e madhe se gjunahet të gjithë njerëzve, se gabimet të gjithë njerëzve. Pra o Zot të lutemi më neve mos u hidhra, o Zot të lutemi neve na mëshiro, o Zot të lutemi nga kjo smundje na shpëto, o Zot të lutemi ata që janë të smur nga kjo smundje ti I shoron, ata që nuk janë të smur ti I mbron, na mbroj neve dhe mbar njerëzin. Ne të lutemi për mbar njerëzit o Zot që të mos jetë kjo smundje fatale, të mos përhapet edhe ma të ndalet, inshallah, me mbrojtjen, me preventivat që marrin njerëzit, inshallah, në tjese shkaku, sebepi I kësaj smundje për neve një mësim, në tjetë një përkujtim se Allahu dhul gjelal ka ushtri të panumërta, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ushtrinë Allahut nuk e din përveç ati, bota sot ka arsenal, ushtarak, mirë po ja që duke mos I ngrit asë një shtet aeroplanat, duke mos I drejtu tenkat, duke mos I nxjerr ushtri në rrug, njerëzit kanë hi në përshtëpia, jënë futër në përshtëpia nga një ushtri që nuk ka asë aeroplana ushtarak,
nuk ka as bama bërthamore, nuk ka kur gjon, por një ushtri e vogël që nuk shifet me sy të rëndont, ushtri e Allahu Dhul Gjelal e bën këtë. Me këtë ne të kupton mbar njerëzia se njeriu nuk ka ndor kur gjon. Ne të kupton mbar njerëzia se armatimi njerëzive është i pavlefshëm karshi ushtrisë Allahu Dhul Gjelal. Arsenali ushtarak i mbar botës nuk vlen sa një ushtar i vogël i padukshëm i Allahut Dhul Gjelal. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ushtrinë e Allahut nuk e din tjetër kush pos Allahut. Tash ne e mësuam një ushtri të Zotit i cili ka emrin koronavirus. Ushtri e Zotit, subhanallah. Ushtri e Allahut Dhul Gjelal ken shpendët që shkatrun ebrehën. Ushtri e Allahut ken miskonja. Mishkonje e cila zhduki në mrudin, diktator, tiran e zhduki, pra ushtrita Allahut jënë të panumërta, pra ne e mësum një ushtritë Zotit, e në të marim mend, në të marim mësim nga kjo, e të lusim, Allahun Dhul Gjelal që edhe njëherë neve dhe mbar njërzin nga kjo smundje të nëmbron, kësaj smundje inshallah të gjindet i laqë, dhe sa ma shpet ki izolim njërzor të lirohet dhe sa ma shpet kur thiret e zani në gjamia tona të hapen dhe të falim namazet në gjami dhe të falim gjumajat në gjami, ja Rabbel Alemin, o Zot mos lejo që të vjen muaj Ramazanit e ne të mbesim në këtë gjendje se dhe tjetë për neve shumë fatale e padurushme, por ti nuk në ngarkon o Zot ma ata që ne nuk mund të bajmë. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.